Ne jemi rikthyer, po do të qëndrojmë te situata politike në një lidhje të drejtë për drejtë me studion, kam zotin Ergys Mërtiri, analist. Mirëmbrëma Mërtiri. Mirëmbrëma. Besoj e ke ndjekur ditën e sotme parlamentit, doli Tymi, doli Flaka, në fakt fikse tavolina e Lulzimbashës. Sa ka që nga grupi i foltore kërcënimet janë për përshkallëzim të aksionit të tyre të mëtejshme, grevuri e të tjerë, të paktën nga çfarë thonë deputetët e këti grupimi, të gjitha opcionet janë në tavolin. E para duhet të pyesja ti si ndjekës si rregull të jetës politike. Kuptove gjë nga buxheti i vitit arshëm dhe ky kaos në sallën e parlamentit. Çfarë ndikimi ka te qytetarët në fund? Po për buxhetin nuk është folur fare. Dhe madje një nga problemet më të mëdha të kësaj mënyre që ka zgjedhur opozita për të bërë kjo që janë opozita, por nuk e di çfarë ta quaj, sepse për mua janë mjete antipolitike, shpërqendron totalisht vëmendjen nga buxheti dhe shqiptarët nuk marrin vesh se si ky buxhet po na vjet siç pretendon opozita se është. Pra në qëmëse vërtet, kjo është një budget problematik, kjo është një budget që i varfron shqiptarët, kjo është një budget në dëm të kujtion të shqiptarëve, atëre seansa plenare ishte një mundësi mirë për t'i thënë këto, për t'i diskutuar këto, për t'i debatuar këto, me qëllim që qytetarët të kuptojnë se si qeveria po e shpërndan qesën, pra po i shpërndan të mirat materiale. Duhet kujtoj që buxheti është një nga themi aktet më të rëndësishme të qeverisjes. Qeverisja nuk prodhon para, nuk prodhon mirëqenie, nuk prodhon mira për qytetarët. Këto i prodhon tregu, këto i prodhojnë vetë qytetarët në punën e tyre. Ajo që bën qeverisja është shpërndarja dhe rishpërndarja. Pra ajo nga të mirat e përbashkëta, nga ajo çfarë sjell tregu, qeveria takson dhe taksat që merr i rishpërndan, investon, i jep në formë pagash, rrogash apo ku diun subvencionimesh e tjera tjera. Dhe qeveria duhet të merret në llogari pikërisht për këtë. Një nga gjërat kryesore që qeveria është pikërisht mënyra se si e shpërndan qesën, ku i çon paratë që merr nga taksat që vendosin ndaj qytetarëve. Pra dy janë momentet, një sa taksa vë dhe dy si harxhon të taksa. Këtë vit nuk u bë fare asgjë e tillë. Pra buxheti kaloi në ty me flak dhe ne morëm vesh vetëm që Sali Berisha po kërkon ato komisione që ka kohë që po i kërkon. Dhe më pasaj merët gjithë smicë, jo po pse vure gardën, jo pse ishte bodyguard, jo më preku, jo më shtyu. Pra gjëra banale të cilat nuk janë politike, nuk janë racionale. Tashi, pyetja është pse bëhet, se unë jam i bindur që kjo ndihmon vetëm me Tiranën. I personi kryesor interesuar që të mos ketë një seancë, është pikërisht ai që e ndan qesën, sepse do kritikohet për mënyrën si e ndan. Por, pse e bën Berisha këtë duke qenë se po e ndihmon Ramën? Për mua Berisha e bën këtë sepse Berisha ka një hall tjetër, nuk ka hall as buxhet. Po pra, për qëllimin që e nisi. Pikërisht. Flaka që po i vë parlamentit po e ndihmon, siç e tham në betejën që ai ka me drejtësinë se për shoh forcë në parlament. Po, edhe për shkak të numrave që kanë forcë nuk kanë. Unë mendoj që ajo nuk do ta ndihmoj, pavarësisht se mund të ja zgjas pak agonin, por nuk e ndihmon dot. Sepse ajo forcë që e ka vendosur tashmë përballë hetimit është më e madhe se sa këto politika e vogël me këto 2 muesët në sallë. Pra, ajo që po bën Berisha është thjesht po mbrohet nga spaku. Dhe po të shohësh, e gjithë retorika e zotit Berisha, madje e gjithë retorika e gjithë politikës shqiptare, flasim edhe për pozitën këtu, këta nuk kanë armik njëri tjetrin, por këta kanë armik spaku. Sepse këta tashmë janë në armiqësi me amerikanët. Po të shohësh, jo, më thonë Berisha prej 2 vitesh ka në majtë gjuhës gjithë problemin e ka tek spaku. Skapi partisë thotë është problemi më i madh në këtë vend. Madje skapi partisë është problem edhe kur dënon njerëzit e Tiranës. Pra, megjithëse spaku ka dënuar sikur dhe herë në këtë vend, madje si asnjëherë, pra, më thonë nuk ka ndodhur asnjëherë, pra që dënohen ish ministra, ish kryeministra, ish deputet, pra deputetë e tjerë, të duke qenë në fuqi, pra duke qenë aq më tepër në nuk janë dënuar as në opozitë, jo më kur janë në pushtet. Dhe megjithatë Berisha ndjehet se problemi më i madh në Shqipëri është spaku, i cili po dënon njerëzit e Tiranës. Betejë personale ka nisur shumë më herët se sa tani, ka minimalisht 2 vjet. Po pikërisht ka minimalisht 2 vjet. Nga tjetër Zoti Rama gjithashtu kur u diskutua kush do jetë kryetari i spaku, pa u bë votimi, pati një betejë me jurikim kush do të marrë drejtuesin e spakut, dhe e mori jurikimin, sigurisht. Pra do të thotë këta janë bashkë kundër spakut, dhe këta janë bashkë edhe për një arsye tjetër, se këta ndajnë vila, ndajnë kulla bashkë. Jo vetëm tani, 64 kulla, por edhe
pra kur Berisha ishte në pushtet dhe Rama në bashki, Rama i dha Berishës 17 kulla. Mërtiri, truallin transferoi truallin ndërtim nga truall sportiv, terren sportiv në truall ndërtimi dhe përveç kësaj në kundërshtim me planin urbanistik ai u ndryshoi, pra kundërshtoi planin urbanistik, bën ndryshime për të dhënë Berishës 17 kulla. Pra këta janë bashkë, ndërkohë që Berisha gjithashtu ku ka qenë pushtet duke ka hetuar kur Rama. Projekti fakt për ta saktuar, projekti kthyer nga Rama. Ndërkohë, Partia Demokratike ku qëndron Partia Demokratike këtu? Se grupi i Bashës thotë ne jo, nuk jemi me Berishën, nuk futemi aty në sallë se nuk bëhemi pjesë nga foltorja, por në të njëjtën kohë nuk po i bëjnë as oponentës maçorancës. Pra ku qëndrojnë? Shef ndonjë plan B të Bashës pas të gjithë kësaj? Unë mendoj që Berisha ka marrë peng opozitën dhe po prodhon gjithë zhurmën dhe kakofoninë duhur për të mos lejuar që të ketë opozitë normale. Është njësoj si qofse një, pra, dikush të përpiqet të dalë skenë të bjerë violinës dhe dikush tjetër pastaj gjuan me kalash, dhe më thënë, normalisht nuk mund të bësh muzikë në këtë kushte. Por, gjithsesi, u ka një problem të mendoj me opozitën zyrtare, sepse kjo mund vazhdoj gjatë, dhe sepse Berisha nuk e ka, themi, problem të mbaj këtë punë në mënyrë permanente. Me sa po shivet, këta nuk e kanë problem që opozita bëhet qesharaka, e do vazhdoj të bëjë këtë lloj çmendurie në gjykimin tim dhe nuk e ka problem të vazhdoj, pra sa të jetë e mundur. Atëherë Partia Demokratike duhet të ketë një përgjigje ndaj kësaj. Ai duhet të ketë aksion politik. Për mua, ato që nis Partia Demokratike, pra thjesht propozime në sanë e parlamentit, pra në parlament për ndryshime ligjore, sigurisht janë të vlefshme, janë të rëndësishme, por nuk janë të tilla që të mund të tërheqin vëmendje. Kënë efekt, po themi. Ka një problem, mendoj unë, me Partinë Demokratike, që ajo mendojnë që do bëjë një opozitë kundër Ramës, që të cilën duhet ta bëjnë patjetër dhe duhet të jetë opozitë e vërtet. Mirë po, nga ana tjetër, ajo nuk mund ta bëjë këtë pa pasur edhe një përgjigje për Berishën. Pra, nëse ti aktor politik, nuk mund të thuash që unë kam luftën me të dhe nuk merrem me këtë tjetër. Jo, do merresh me të gjithë sepse je aty për të dëshmuar qëndrimet e tua, për t'i treguar shqiptarëve ku qëndron, si qëndron dhe për të bërë politikën tënde. Dhe politika e jote nuk bëhet në njërin krah, por duhet bëhet ndaj të gjithë krahëve dhe ata që e pengojnë opozitën që të ketë vërtet opozitë ndaj Ramës. Kështu që për mua opozita nuk ka pse të kompleksohet dhe të përpiqet të bëjë opozitë normale kundër Ramës në kushte anormale, sepse nuk e bën dot, atëherë në këto kushte ajo duhet të godas ose duhet pak të shfaqet dhe të jap qëndrimet e saj ndaj të dyja palëve. Për mua opozita ka qenë, pra opozita e Partisë Demokratike Zyrtare, pra Zotit Basha, nuk ka pasur, themi, aktivitetin e duhur, pra ka qenë jo pak pasive, nga qershori deri tani u bën 5 muaj paktën, nuk e di sa e bën, dhe kjo sigurisht që e dëmton atë dhe dëmtimi i Partisë Demokratike Zyrtare favorizon foltoret e cila merr gjithë vëmendjen e duhur dhe shfaqet si vetëm opozitë në lojë. Mërtirit falenderoj që ishe me mua.